Ka akoma kohë që qeveria të marrë masat e duhura. Së pari të vendosë matës digital temperature në çdo shkollë të vendit. Së dyti të siguroj kushte, infrastrukturë të përshtatshme për distancim fizik, apo kushte të përshtatshme higjeno-sanitare, si dhe ujë të rrjedhshëm në çdo shkollë. Së treti, të bëj testim COVID dhe ai serologjik për çdo mësues në çdo shkollë në gjithë Shqipërinë. Së katërti, të rris numrin e mësuesve të kontraktuar apo mësuesve në dispozicion në mënyrë që të kemi një zhvillim normal të procesit mësimor.